Çdo përpjekje për të forcuar pushtetin e Edi Ramës do të ndesh në mënyrën më të pashmangshme në kundërshtim e plot të shoqërisë shqiptare me në krye Partinë Demokratike. Me këtë kërkes, kryetari i Partisë Demokratike u është drejtuar përfaqësuesve në rrethe për të organizuar protestat. Vrasja e të rijut, ekonomia e vështirë dhe presioni sipas tij që Rama po u bën medieve akademikve kërkon reagim të menjëhershëm. Ku do shkojmë ne? Kush duhet i dal tjerë të thonë, un po ik, por ne duhet detyrimisht të dalim zot këtyre. Këta duhet shohin se ne jemi në kam në rrugë dhe në përballje me këtë regjim antishqiptar. Ky është një mision i madh për ne. Zhvillimin e primareve Berisha e sheh si domosdoshmëri, por po aq të rëndësishme e cilëson edhe përgatitjen për zgjedhje, për të cilat shtoi se Rama ka nisur manipulimin e votave. Ky qytani ka filluar manipulimin e zgjedhjeve. Dhe mendon se ne do i bojkotojmë, ne s'bojkotojmë zgjedhje, jo. Ne do përballim me të ne. Ne do përballim. Ne kemi të shejt votën. Megjithatë, kryedemokrati nuk bëri të ditur nëse do të thërras një protest kombëtare, apo reagimi do të jetë në bashki.